Në jemi të rasëtim të drejtë për drejtë, mishtë të dashor, e kam rinuar dhe stërvitur pak gen pjetërin, për shaka është Kristi Ramadani nën në kampion e Europë, sigurisht kampion e unë, më më gjësë Kristi Misërë. Më gjësë, më gjësë, më gjësë. Si e njërë sot, në të gjëndje e? Në gjëndje e mirë, jam akumat në atë në gjësine e mirë dhe pozitive, kur arinë dhe realizon një ndër që ke shumë vjetë, dhe ke shumë ko që përpichesh, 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 e më të më Do të shihë suksesin. Ka daldeja deja suksesin? Jo, jam akoma në dejën e suksesit të të ndritin. <laughs> dhe ashtu duhet i shovem pak ato alkoholin për cilin njerëzit dehen dhe sakrifikojnë në mënyrë të të shmëndur, le të shpesojmë që nuk do e dëmtoj këtë. Okej, okay, kjo është një nga medaljet, është edhe tjetra, po tim bjullë këto që mos t'i zej plurit, të kujdes është pak... Kristë, nërgotë me ndojmë dhe tjetërën. Tani, para njërë, një nga e komentet e materialit që ndoqim ishte që është gara jote e parë si i rritur. Nuk është gara ime e parë. Titulli si... i parë si i rritur. Titulli i parë. Mm -hmm. Në më thonë, të medalit e parët në karirën time që marë në gara do kërëptare. Uh, Rezultatën me mirë që kam pasë më për parë ka që në vëndi 7 në Europë, në kampionat e Europian të rritur, ishtë në 2022 që që u shvillua në Shqipëri. Vitën e kaluar kam dalit 8 në Europë, këto vitë në në Europë kam pasur gara të tjera ndërkomtare me moshat, e rezultatë më të mirë kam pas i pesti në Europë për moshat, më pas kam pasur një periudhë dëmtimesh edhe... Shtanga është sport që pa. të dëmton lirëshëm dhe shpesh? Nëse nuk përgatitesh si duhet të dëmton lirëshëm, por nëse ti stërvitesh dhe nuk i lë mangut, në gjitha sport të shpërblenë në fundë. Dakor, kjo është medalja jote e dy garshit, e pa një... Pa. Qa ke nërmën të me këtë kartonin? Duket si një cop leder, po për ty janë vitet tëra sakrifici. Ajo do vjetë në Paske... se... kornizë edhe do vendoset... Okay. Me... E, e ke gati vëndin në dhomë ku do rrgjë? Pa, pa. Do jetë gjithmonë me mua. është Raad... si një... është si një shenjë lënë një histori nga imri imë. Absolutisht. Edhe më ndoj se do ndihem gjithë jetë në krenar për ato. Ti lëmë këtu. E me gjithë të ti e në fillim të rukëtimit tën, të krist, praktikisht në karirën të ndë sportive, e, po e fillon sigurisht me rezultatet mira, a është kjo një shtys, apo është kompleksu, se si, si e ke raportin me këtë rezultat që ke arritur, se tani më nuk e një di sportist që ishe para këture dy medaljeve. E vërtet, situasht që jam konfirmuar me këto dy medaljet mara, Tani pritshmëria është por, për tani është më e madhe. Ne themi që e vështirë është ti marrësh medalje por akoma më shumë e vështirë është ti mbash ato. Që që sunimi im është që të vazhdoj dhe në gjdo gartë të kemë progres dhe jo regres, për aqë ko sa unë ndjej vetën tim e trupin tim dhe mëndjen tim e në formë për të vazhdoj, për i radhës është kaminati botërorë që zhvillot po këtë vit në fund të vitit në djetëtor. Kë zhvillot? Në Barejnë. Oke. Okay. Ngrotë është atë e në nuk është në eqame. e qame. Dhe synimi kryesorë është të futëm në tëtë më të njërë të botës, dhe pse jo të synë edhe medalin. Sa kile duhem për një medalje në barejnë? Së varë dhe nga kundë nuk është fikse. Në Europian, vëndi parë, ishte një kile, italiani, kile më shumë se ty. Ishte në të njëtën kohë dhe kampioni i botës që doli vit në galuar. Okay. Me një kile më shumë? Me një kile më shumë. Pra për një kile? Për një kile më shumë. Për një kile, qa, qa është një kile? Dy qese me biskota janë një kile. Kur shkon por, në limite... Jo, jo, është një, një kile shumë pak. Pa. Por problemi me 180 tjera, asaj... 190 tjera. 190 tjera. Po sa a që kishe të arritë në... Unë të kisha rezultatin tim maksimal, edhe në palestër, të rezultatë edhe në garë kontare që bë... që ne të bëmë para... si... Po si peshë si ishe me italianin? Njëtën pesh, njëtën pesh, njëtën pesh. nuk kamo pesh të rupore, nuk kamo dalime më gërë, nuk ka thjesht, Jo, ka ikur ajo i regullë, dhe regullë të njërë që kush e bëni pari peshën, a jemi rëvën er e parë. Nuk më thënë, që ose italiani do bëni 110, njëtën pesh me mua, do e kësha marrën rëvën e parë, sepse e kam bërë para ati. Në dhe kjo tërë. ishte dhe strategi e jona që ne bëm grupin bë, nuk është se ne ishim uh, të pa për këtë rez ka qënë një periudh e gjatë së tërvitje me trenerin tim Sokol Bishanagun, që të cilin gjej rafë... Cilë që ndronë pas shumë për pa, shkritë. Gjej rafë të falenderoj fort. Edhe përmendimi tim është një nga trenerit më të mirë në Shqipëri, sepse ka përhuar vetën me shumë sportista. Edhe nuk ishte arsësi. Grupi B ishte strategje jona për të bërë kilet tonë maksimale dhe pastaj grupi më... A na ndiqte ne dhe jo ne ne ndiqnim sportistat e kuptoj atje. Me gjithatë të shni italianët një me peshngriti, nga dollën këta, abo të filluar... Me origi ta... shqiptare, e arbëresh, që ti të arbëresh, <laughs> edhe kjo italiani. Tari, më trego pak, gjo, një sportist është shumë kolaj të aftoj në për studio, kur fiton medaljen, kur vjen me medalje, <laughs> është, është galat, e kuptoj dhe do e kesh këtë edhe në të ardhme të ndë. Me gjithatë, unë si gazetar jam kurios në fakt, për ato momentet kur askush nuk interesohet për ty, kur nuk përbën lajmë por në fakt a momenti që nuk përbën lajmë është a që e bëndalimin midis jetës dhe vdekjes, fitores dhe dështimit është momenti i stërvitjes është momenti i regjimit, ato orët të mërshme dhe a i më tërgo pak për për atë proces, si është nga ushqyria dhe i stërvitja Ka qënë Pak në për vitë në fundit, për flasëm. Vitë në fundit, unë në fakt kam 4 vjetë dhe fundit që përgatitem shumë, për të që, të, që të bëhem një sportisë profesionist dhe të arri në këtë nivel që jam sotë. Normalisht, sporti është sakrificës. Ok. Duhet privohesh nga shumë gjëra për të bërë sport, sport profesionist dhe niveli të lartë flasë. Dhe mështetja familjes time dhe gjithë njerëzve që kanë besuar nga unë që nga fillimi, më ka bërë më të letë që të gjithë lodhjen, sakrificën, dhimbjet dhe gjithë do të djerës e derdë nga unë. E mba nëmë para 4 vitesh sa i kështë takatin për të ngritur? Para 4 vitesh, unë kam pas ardhë nga i dëmtim, edhe kam pas rezultatit më të mirë 120 në shkutje edhe 170 në shtytje. Ta një jemi 190. Ta një jemi 190 në shtytje, 151 në shkutje. Sa është në vlerësimin tëndë, ose në vizionin tëndë të për vetën, maksimumi që ti do, do arrisht në jërë? Mendoj që nuk duat i t'i vë limitet edhes. Duat së tërvitën fortë, të ta dua këtë gjë që e bëj, mm -hmm. edhe të bëj më të mirën time për herë. Muhamet Ali thoshte që uh, stërvitja më e mirë që një boksier dhe një sportist i sporteve të dhunshme mund bëj është që gjëja kryesore është mos dalin dark. Këto të tjera të rregullohen, këto ah. këto gjërat e palestrës. Boll mos dalin dark dhe e ka bëj gjysmën e punës. Ti jo përveç dalja në dark, e vum pak të mungesën se ja jam që suar, simpatik, ja jam suar, me thënë drejtën. Qyteti është plot me goca. Edhe kam zgjedhur që të bëj një jetë shumë të kontrolluar. Edhe nuk ka asgjë të keq që të bësh një jetë të kontrolluar. Absolutisht lekë qoftë. Edhe është gjëja më e mirë që mund të bëj një, një person që të jetë me objektiva dhe vizionet të qarta për të ardhmen e vet. Ne jemi e me gjithë të gjithë të, të rinjt, jemi në moshë të re dhe nuk ka asgjë që ne të të punojmë fort, që të sigurojmë një të ardhme të tonë të mirë dhe më vonë. Dhe një emër sigurisht. Dhe një emër sigurisht që të lëmë emër tonë histori dhe më vonë të ashiojmë atë dhe mos kemi në vojmë për të punuar. Me gjithë, ti i takon një brezi që në gjithë historinë e njërzimit ka më shumë hutime sa asë një brezi tjetër ka absolutisht nga, utime, nga rruga, te... të gjitha anët futime, nga cellularit, të rrugat, të... Ku t'i gjënë se të Sa e vështirë, si do mos, kur kërkasot, kur kërkasosh me ata që ke pasë në shkollë, për shumë, me shokte të, të të fëmiris, të cilët me siguri, gjysë më ke që janë gëllëgjatë hala 4. Në faktë edhe shëqërinë e kam shumë zgjedhur, edhe okay. për, për të abidhur është që më mbështesin shumë, edhe në qovë se, edhe në rast se, ale, edhe në rast se ale. unë do mund të bëjë Dua ta shkel një gjë, janë ata që më thonë që prit pak, kam një grup shoqëror shumë ngushtë edhe shumë të vogël, duhet të thënë. Edhe... i jam shumë i lumtur Absolut. Me jetën time momentalisht. Që që goca, edhe ju që përshqipë në këto moment, më shku një kod në Instagram, se Kristi ka punë do të tërvitet, kur i rikëthejë së tërvitjes? Që sot. Që sot? Që sot. Si mërë që sot? E hanë sot fillim. E hanë. Filli duhet... E të mashpe. Një tjetër pyti që pyesin gjithë dhe e pen gjithë sigurisht edhe nga kuriziteti është ushqyërja ti e, i toleron vetës apo je në metodikë, si, edhe në ushqyërje metodikësi Metodikë edhe në ushqyërje Mundohem që gjdo gjë që duhet të bërë për, për të mirë në sportit nuk duhet toleruar Mendoj që disiplina e ndan një sportist nga një kampion Disiplina dhe konsistenca për aq kohë sa je i disiplinuar dhe konsistent në gjërat që bën, çdo gjë arrihet. Sado vonë të, të, sa von të shkojë edhe në qo se të dështonë, bje njerë, bje dy herë, bje tre herë, do të thotë që ti nuk kje munduar me shumë për të arritur atë gjë që ti po kërkon. Edhe gjitha sfida që të vinë, janë provë për të parë se ti sa shumë e do atë që ti thua që kërkon e fundit, të arish. Absolutisht. Fundit, Kriste Ramadani në kampion e Europë, sigurisht kërë në rikomtare, qëfar kërkon nga publiku shqiptar në këto momente? Qëfar të të bëjnë ata që të të njëmojnë të më shumë, apo të të ndjekin, apo shikojnë, mështesin? Do doja shumë që publiku shqiptar të kishte më shumë interes të kësë sporti jonë. Më përpara ka qënë më... më i popularizuar, Edhe mendoj që sporti jonë ka qënë gjithmonë tradit. Dhe objekt krenarie. Dhe objekt krenarie për, për gjithë shqiptarët. Edhe unë jam shumë i lumë tërë që mund fund arritat të angrej flamurin shqiptarë lartë. Si që dhe kam thënë nuk ka pesh më të rëndë se në në të mba shlemojnë të ndë mbi supe. Edhe kjo, gjithë e si fitore ime, i dedikohet familjes time, gjithë njerëzve që kam besuar të unë, edhe gjithë shqiptarëve në fund. Dhe flamurit mbi të gjitha dakord Kristi Ramadani mi shtetëshon në kampionat e Evropës dhe me siguri do rikthehet në këtë studio si kampion. Kristi, unë falenderoj dhe turoj gjithë mirë. Falenderoj për ftesën. Faleminderit që e pranove dhe na erdhe më një në këtë kohë kaq të shkurtër. Ndërkohë sot do Kristi do rikthehet në pedan aty për të vazhduar me ato peshat Që kërë e mendojnë filo dhimbja mesit, bashkë dhe mbyllim këtu të dashë, do rishimi nesër në 7.00 këtu në Syri Televizion dhe në Syri FM 13.8 MHz, do të kemi shumë hapsir nesër për mesajt dhe telefonatat, sigurisht dhe ditër e